Ajo është një nga ato këngëtare që ndoqëra këngëtare të brezit të art që e ka nisur çdo gjë ashtu siç duhet. Fillimisht nga Gjeniu, më pas Ethet e të premtes, për të prekur skenën e Eurovisionit shumë e vogël. Mua personalisht më mungon në muzikë, e ndjek në Instagram ku është shumë aktive, por them që këngëtare si Olta Boka nuk duhet të bëjnë pauza kaq të gjata në skenë. Kështu që ti do më bësh një premtim publik mua këtu tani, te Koltuku i psikologut. Që në fillim. Që në fillim. Po pse është shumë keq. E vërtet, nuk e di pse kam filluar ta ndej dhe unë keqardhjen, edhe sepse më përpara mendoja që gjithsesi ndoshta nuk do i mungoja dikujt. Nga ana tjetër, tani kam filluar t'i drejtoj gishtat nga vetja, sepse mendoj që duke u tërhequr, ti, si me thënë, kontribuon në një, edhe në një realitet që ndoshta s'të pëlqen. Dhe t'u s'të pëlqen? Po. Kështu që, jo çdo gjë, pa tjetër, jo çdo gjë, sepse pa tjetër ka gjërat e... Ka të mirat dhe të këshirat. Ka të mirat të veta, por si do qoftë edhe, është edhe një pjesë që flen me mua edhe, hera herës rizjohet për të më bërë të ndihem keq. Dhe pastaj për të marrë atë dozën e dur që të marrë spuntën për të rikthyer. Po, absolutisht më mungon mua si fillim. Se te Koltuku i psikologut jemi dhe aty gjërat i marrin shtruar dhe flasim gjëre gjatë. Pse, nëse të mungon, pse ti e pranon dhe e bën këtë mungesën? Sepse si natyr nuk i kam shquar vetes gjithmonë egoizmin. Më saktë, gjithmonë jam munduar që në jetën time ti marrë gjërat ato që janë prioritete vërtet. Edhe për mua si një fëmijë që gjithmonë përpiqem ta mbaj gjallë, kanë qenë shumë të rëndësishme familja, kanë qenë shumë të rëndësishme bashkëpunimi dhe gjërat që ndoshta për të tjerët janë të padukshme, por për mua janë shumë prioritete dhe kryesore. Edhe për shkak të kësaj, unë nuk i kam zënë shumë zë, si me thënë, dëshirave apo asaj ambicies artistike. Por që nuk pendohem as pak, sepse si do qoftë unë jam e plotësuar, unë jam një Olta, jam një vajzë që kam bërë gjithmonë gjëra që kam dashur për te ekranet. Kjo së thot që nuk do vidhe një moment që unë mund të jem shumë e plotësuar edhe në aspektin artistik. Ke në plan kam shumë. Kam shumë gjëra në plan. Mbi gjitha sepse do më pëlqente që edhe Gaja të njihte maman si që ishte më përpara. Më saktë atë maman që e njohin të tjerët, por ajo ndoshta s'e njoj kur siç e njohin të tjerët, por atë që mua më bën të dashur të tjerët. Edhe kam disa plane që jo gjithmonë janë në dorën time, për shkak edhe të bashkëpunëtorëve, për shkak edhe të kohës që ata mund ta kenë pak të minimizuar, por sidoqoftë e rëndësishme është që dëshira dhe vullneti është drejt. Duket sikur i ke hapur rrugë antarit tjetër të familjes që po shkëlqen këto kohë në muzikë, vllajt tën, Stivit. Po mund tjetë edhe si strategji. Shiko, si me thënë, unë besoj shumë që çdo njëri prej nesh ka një kohë që është e ti. E tia dhe është e vetja dhe që duhet ta shijoj. Nga ana tjetër, Stivi përballet edhe me disfavore, si me thënë, më duhet të superoj mua dhe duhet të superoj dhe emrin e babajt. Edhe nuk është peshe letë në bistivin, kështu që në qoftë se unë do isha njësoj aktive në trek, mendoj që edhe për të do vazhdon të ishte e vështirë. Por, ka koj që duar dhe ka rastisur që unë jam tërhequr në një moment ku ati duhet që të shkëlqeje dhe të arri ato maja që ai e ndron shumë. Dhe kur të rikthesh ti, do jesh motra e Stivit, jo ai më vlla i Oltës. Unë mezi e pres, sinqerisht, mezi e pres. Do të thënë ta shoh Stivin të përmbushur, e ta shoh sepse mua nuk më mungon, si më thën ajo. E kam prekur atë pjesën e suksesit dhe kam prekur goxha herët. Dhe jam mjaftueshëm e përmbushur për të mos vuajtur këto komplekse të tipit epitetet apo si me thënë përcaktoret e njëri tjetrit. Po që me zi e pres, Stivi është fëmija imi parë, si me thënë, edhe dua që... Vetëm të shkëlqej. Vetëm të shkëlqej se meriton. Dhe me qënë se ti e përmënde që e ke prekur suksesin e mos shumë të vogël, si e ke dalë ti ndryshe nga shumë vajza artiste, këngëtare, të cilat e kam prekur në mos të vogël suksesin dhe
nuk i kanë ndikuar dhe për aq mirë, nuk i kanë marrë anët dhe gjërat pozitive. Si a doleti Olta që në moshën pa bër 15 vjeç, në mos gaboj, 16 vjet, po ka qenë zhvillim i pastaj bajte në Eurovision, po. Dhe të bësh një hap të marrësh një hap kaq të rëndësishëm dhe të qëndrosh për gjithmonë deri në sot me këmbët në tokë. Realisht kur e mendoj dhe shikoj nga jashtë nuk më duket e lehtë. Nuk ka qenë e lehtë. E vërtet që nuk ka qenë e lehtë, po gjithmonë, si me thënë, sukseset ja kam atribuar vetes dhe nuk e kam lidhur me atë që jam dikush për të tjerët. Sepse nëse mendoj që ajo që më kam bajtur me këmbën tokë është sepse nuk kam parë të më ndikojnë të tjerët në rrugën time dhe armikun apo, si me thënë, sfidën tjetër të radhës e kam pasur gjithmonë me veten. Jam fokusuar shumë te vetja, sa që ndonjëherë edhe harroja pse më shihnin njerëzit rrugës. E kam të sinqert këtë. Ne vetëm pastaj kur i thrisja më thonë Olta, mo po dallaj më thiri. Se e di edhe 2-3 njerëz të njohin, kështu që. Por që nga ana tjetër nuk ka qenë as pak pesh fama për mua. Ka qenë, si më thën, një përgjigje që unë kam marrë për disa pikë pyetje gjatë fëmijërisë time. Dhe them që ishte si një merit që ma dha energjia lartë, ma dha Zotin, nuk është se unë e kam kërkuar. Cilat ishin ato pikpyetjet që ke pasur ti gjatë fëmijërisë? Po, unë jam shumë ndryshe në raport me atë që kam qenë e vogël. Kam qenë një fëmijë i ndrojtur, kam qenë një fëmijë jo me vetbesim të lartë, kam qenë një fëmijë që përpiqesha të bëja maksimumin në shumë gjëra në jetë dhe prioritet ishte të bëja mami dhe babin krenare dhe nuk i falja shpesher gabime vetës. Jo shpesher, po letë themi që nuk numroj gabime gjatë fëmijërisë time. Dhe letë themi që nuk mendoj që shumë e shëndetshme kur i rikthehe, sepse mendoj që çdo fazë në jetën e një njeriu ka të bukurat e veta, po edhe në gabime. Sepse aty më thonë, ka të bukurat edhe në moskopçarje, ka të bukurat edhe në lirshmërinë dhe sportivitetin, që unë mu desh ta mësoja rrugës dhe kam pjesë të jetës time. Faktin që jam një njeri pa komplekse, kush më nje. Pra e shijoj jetën në formën time, po pa u dashur ta vuaj mendimin e të tjerëve. E bëj pa shumë buj, por e bëj shumë të qetë në këtë, si me thënë, jetën më të rritë. Asë një herë nuk e ke vuajtur mendimin e të tjerëve? Kur kam qenë vogël, po. Kur u bëre Olta e famshme, Olta që ishte edhe më shumë në qendër të vëmendjes. Ajo që mund të më ketë ndikuar gjatë procesit rritjes, mund të ketë qenë vetëm ideja për të mos i dhënë të tjerëve të mendonin gabimisht për mua, si me thënë, u bë e famshme kjo. Ta shis në e varma. Edhe unë isha gjithmonë ajo goza, shiko, të unë s'ka ndryshuar gjë. Vërtet mund të kem dalë në ekran dhe mund të gjaj më buku nga dritat e njërën tjetërën, po unë jam kjo, po prap kjo goza thjesht. Por kjo deri diku më ka penalizuar duke mos vendosur disa kufin që të tjerë mund të kem përfituar. Por me kohën, një njeri që investon të vetja, arrin të kuptoj se kush ka vërtet rëndësi. Dhe pa tjetër po të duash vetën, fillon edhe ndërton raportet të shëndetshme dhe me njerëzit që ke. Do të thënë gjatë rrugës ke pasur dhe marrëdhënie që janë prishur? Pa tjetër, absolutisht po. Janë shkëputur. Janë pjesë e rritjes, janë pjesë e procesit të njojës së vetes, të asaj që do dhe të aty ku do të jesh, dhe personi që zjetë jesh, sepse fundit mendoj që jeta më shumë se sa mundësi janë zjedhje që të shojnë tek mundësi që mund të krijosh vetes. Po, pak të në kjo është filozofia ime të menduarit, po që... Cili ka qënë momenti më i vështirë që ke pasur një jetë? I vështirë ka një problem shumë të madhë me mua. Truri im shpesher i bën skip, si me thënë, i ato momentet e vështira të jetës, nuk dua të ankohem, nuk më pëlqen të ankohem, edhe më duket sigurisht është një sfit që duhet të kaloj. Edhe nuk i kam vënë asë njerë, si me thënë, kjo është periuda më e vështirë. Por ndoshta do të shenjoja zhgënjime, si me thënë, më të mëdha edhe në raport shoqëror me njerëzit, si dhe në raport në karrierë, kur arrita të përballesha me realitetin se çfarë ishte në të vërtetë, edhe të mos jetoja në atë fluskën e sapunit që gjithë njerëzit ishin me zemrën e pastër apo me ashtu njësoj si sillesha unë me ta. Dhe mendoj që këto mund të kenë qenë momentet më të vështira, por që në thelb nuk janë më të vështira, kanë qenë, si më thënë, më të domosdoshme për të më zgjuar dhe për të më thënë që shiko Olta, jeta s'është fushë me lule. Më mirë, i bie që ke pasur një jetë të qetë,
bukur, se këto janë gjërat vogla, këto që përmënde. Përshë duhet ndihesh me fatin dhe kuaj. Kur e mendoj që vërtet disfatat janë, si me thënë, së mundje, kur e mendoj që janë, mos jesh në këtë jetë të humbësh njerëzit e dashur, absolutisht kam qenë një vajzë me fat, që jeta nuk më ka sfiduar me këto lloj fatkeqësish, por edhe në aspektin tjetër jam munduar që edhe jetës të janë, do më thënë, t'ja bëj jetën vetës më të qetë, por gjithmonë gjërat që duken më të thjeshta, si funa një këngë që vërtet mendon se është e thjeshtë, ama ajo është më e vështirë për të munduar. Dhe kështu që them se edhe kjo jetë në një mënyrë apo tjetër është më e vështirë për të jetuar. Patjetër. Dhe më qenë se e ulur te kolltuku i psikologu, ti ke qenë edhe te psikologu? Me të thënë të vërtetën, nuk kam qenë, po kjo s'do thotë që mund të mos jem. Nuk asnjëherë nuk i di atjetë. S'kam bërë gjithmonë punë me veten, por s'do thotë që mund t'ja dalësha, mund t'i bërë të gjitha gjërat. Kështu që jam e prirur për të ulur në karigen e psikologun me shumë dëshirë. Nga të gjitha gjërat që thua dhe nga ajo që pak të mua personalisht më ke transmituar gjithmonë në ekran dhe në Instagram, duke sikur ke përqafuar filozofin e të qenit gjithmonë pozitive. Ja del dot? Ndoshta me të tjerët është më e thjeshtë, po me veten apo me njerëzit më të afërt, jo gjithmonë janë pozitive. Është si me thënë, është ajo forma e shkarkimit. Është ajo forma kur ti ke nevojë të tregosh edhe anën e errët të vetes, edhe të thuash që shiko, unë e kam zgjedhur vërtet, por që të kesh të energjinë pozitive duhet edhe të karikohesh. Po për të kariku duhet shkarikohesh. Po. Edhe këtë e shkarkon të njerëzit që ke. Po momentalisht e idhi. Momentalisht e patjetër të partneri. Më përpare kam pas bërë të mami, të babit e Stivi. Tani pesha me madhe po i ka shkuar Ivit. Edhe nuk jam shumë e lumtur për këtë pjesë, sepse ai vërtet më njeh në të dyja medaljet. Edhe mami më ka dhënë një shprehje, thotë Orta, ti sa e mirë ja që ke që bësh. Ashtu, a? Po, po. A nuk e besoj dot unë këtë. Ajo fytyrë, jo, s'ka mundi. Po, e, kështu e, çike vështirë për të kuptuar, po. Jo, shiko, ideja është që mundohem ti marr gjërat shkallë, të kem një durim edhe të kem një tolerancë. Ama më ka mësuar ky proces rritje që ndonjëherë edhe duhet ta ngresh dërin. Ndonjëherë edhe duhet ta bërtasësh fort sepse nuk të kanë dëgjuar me atë lloj mënyre. Ndonjëherë edhe duhet ta duash veten, edhe duhet mendosh më shumë për veten sesa për të tjerët. Dhe për këtë arsye them që ajo është pjesa ime që nuk do doja ta nxjerrja. Nuk jam si më thën krenare për ta nxjerrë atë. Po jeta pos pati të keqe nga doja ditë mirë, vlerën të mirës. Kështu që e kam pranuar veten edhe me ato. Të metat, po tani do i kemi ca të metat, ca defektes. Po pa tjetë, kush është tani. Që t'jemi ne. Ndërko, mëmësia si po shkond? Sëpse dhe dy, më falë, dy këngët e fundit që ke bërë, para një viti ishë një përvajzë, një përbashkëshorti, kështu që edhe ato i lidhe me statusin tënë të rilët, themi. Edhe çuditshme është, që ato këngë mua pëlqejnë më shumë se sa çdo këngë që kam bërë. Është e kuptuash me Olta. Po sa e çuditshme, se më përpara kam pasur le të themi komplekse në të pranuarin e vetes, e kupton? Me jo çdo që jo nuk i rikthesha vetes për ta parë dhe për të thënë ta dëgjoj çik veten me qejf. Tani i dëgjojmë. I dëgjoj me qejf. E them, "Ua, mirë, paska mirë, sa mirë paska më." Ato janë vërtet këngë bukura të dyja. Po, se janë të ndjera. Ndoshta sepse personifikojnë një pjesë vërtet shumë të bukur të jetës time. Edhe e kam ditur çfarë kam dashur të bëj dhe çka kam dashur të sjell, jam më e vetëdijshme. I kam bërë gjërat më me qëllime dhe si objektiv që e kam arritur. Pastaj mëmësia mua le të themi nuk më ka transformuar, po më ka dhënë gjërat që kam pasur nevojë ti merrja më përpara. Nëse më përpara isha një njerëz që nuk dija, e thoja me zor fjalën jo, ose nuk doja të të lëndoja, si me thënë, tani me shumë keqardhje janë bërë, si me thënë, shumë më egoiste, për të kuptuar që prioritetet janë të tjera nga ato që kam pasur deri dje. Edhe Gaja më ka dhënë ca guximra, më ka dhënë ca, si me thënë, më ka bërë ta dua më shumë vetën, më shumë jetën, dhe ti trëmbem vdekjes vetëm për të qënë për të, ju sepse kam frikë procesin, po sepse nuk e di nëse do jetë një njeri tjetër që do mund t'ja lehtësoj
jetën Gajas. Po që jam duke e shijuar, edhe kjo ka qenë Gaja shfajtorja, merrni me Gajën, me mua më shumë merrni vare. Po mirë, shikoj se Gaja tani po rritet, kështu që ka nevojë ajo edhe për pavarësinë e saj. Absolutisht. Edhe ti për pavarësinë tënde për të nuk e di nëse nuk e di nëse jepet të kjo përshtypja që mund të jem një mama posesive apo dua të kem gjërat kështu kurse si. Jo. Kurse si as bëhet fjalë fare. Unë madje doja që Gaja të përjetonte një fëmijëri ndryshe nga unë. Pa presione, të jetë lirë, të jetë vete, afta, kuptoj sa më herë se çfarë do, që të mos ketë një kosto gjatë rritjes, e për të zhbërë sa gjëra që janë bërë gjatë rritjes. Kështu që mua thjesht më ka si me thënë atë njeriu mbrapa, që shoh hapat e mund të orientoj e mund t'i drejtoj, po prirem të mendoj që fëmijët e din shumë mirë se ku duan të shkojnë. E madje, po t'i kthehen vetes time, di që dëshirat që m'jam plotësuar në jetë, m'jam plotësuar pikërisht ato gjëra që kam ndëruar kur kam qenë fëmijë. Kështu që nuk dua ta tjetërsoj. Dua të jetë ashtu siç e ka sjell me misionin që ka caktuar Zoti dhe nuk dua të jem askush si me formu. Ke pasur ti momente depresioni postpartum që e dëgjojmë shpesh edhe shumë vajtë gra e kalojnë? Postpartum jo. Ndoshta sepse më ndihmoi kalimi një shtatzanie shumë të mirë. E kam marrë vëmendjen që më duaj gjatë shtatzanisë dhe e dhash me gjithë qenien time vëmendjen pasi erdhi Gaja në jetë. Po kjo nuk do të thotë që unë hera herës nuk pasoj, si më thën këto mangësitë që më kushtojnë, që më vijnë nga jeta që rutina që kam pasur më përpara, nga plotësime që njeriu i merr nga kompleksiteti në tërsi të jetës. Dhe nga ana tjetër po prap dua të jem model. Pra dua ta modeloj sjelljen e Gajës nëpërmjet modelit tim. Pra të gocës së pavarur, të vajzës që punon, të një vajze që ka mision në jetë dhe që mund të ta inspiroj deri diku për të arritur e përgjetur veten e vet. Po marrëdhënia me partnerin ka ndryshuar ndopak mbas ardhjes në jetë vajzës? Dogënia po thoja që jo. Unë kam përjetuar, le të themi, për para se të vinte Gaja, ne kishim rreth 8 vite, bashkë me njëri tjetrin, tani më janë bërë 11 vite. E kam përjetuar atë marrëdhënie në më të mirën e saj, për para lindjes së Gajas. E kam pasur një shok, një partner, pavarësisht se nuk është... Pavarësisht të ke qenë hermetike gjithmonë. Për shumë arsye, që lidheshim në mua, me Ivin personalisht, po unë e kam përjetuar dhe e kam shijuar maksimalisht atë marrëdhënie përpara lindjes së Gajas. Patjetër që ka ndryshuar marrëdhënia sepse tashmë nuk jemi vetëm ne prioriteti njëri tjetrit. Është, si më thënë, këto gurët e themelit që hedhim gjatë rritjes së Gajas, kemi lëm pak pas dore veten. Në krahasim me çfarë i kemi pas dhënë me impenjimin që kemi pas dhënë vetes më përpara, për t'u dedikuar Gajas, por gjithmonë ajo që jam e lumtur është gjithmonë kemi gjetur gjuhën e komunikimit, atë pjesën e përbashkët dhe e kuptojmë që ajo që na lidhte më përpara vazhdon të na mbajë akoma edhe gjatë këtij procesi, domethënë. Udhëtime keni pas bërë më përpara shpesh. Sa shpesh. Po tani? Po kemi filluar të rikuperojmë. Kjo edhe për faktin që Gaja ka qenë me gjithë, për faktin që kam pas të vështirë ta shkëpuzja, ajo pas ta janë këthin darje se do doja ta bënte situatën sa më të thjeshtë, si ju futa me kokë, me seriozitet rritjes, por që e kemi filluar ta rikuperojmë dhe kemi bërë udhime. Do të thënë tani je mami që mund të largosh edhe disa ditë nga bajza. Patjetër, absolutisht po. Gaja bën 3 vjeç në Korrik dhe them se po të ruash balancën, do duhet që edhe ta mësoj që edhe mami do ka, pra do më thënë le të themi jetën e saj për tej të qëndrit mama. Kështu që, po, mundohem të bëj nga dalë, mundohem të bëj që të komunikushme dhe me Gaja, që edhe Gaja të pregatitet me të pjesë. Në 11 vite që keni qënë bashkë, cili është mësimi më i rëndësishëm që ti ke mësuar nga marrëdhënia? Partnerët marrin shumë nga njëri tjetri gjatë gjithë procesit. Po nëse ka diçka për të cilën unë mendoj që shumë e rëndësishme të paktën në marrëdhënien time është, si më thënë, reflektimi. Nëse njëri nga partnerët ka reflektuar,
të ka dëgjuar, të ka respektuar, të, si më thënë, do të përshtatet edhe do që të vazhdoja të rrugën që keni nisur. Nuk mjafton vetëm dashuria në një marrëdhënie. Dhe pavarësisht se ti mund të duash edhe mund ta qëndrosh, po janë shumë pjesë të një puzzle-i që mund ta plotësojnë të tërën. Ama reflektimi, sepse gjatë gjithë rrugës ti ke gabime, në momentet caktuara ke prioritet më shumë veten se tjetrin. Ama në momentin që ti reflekton mbi si më thën kërkesat, mua nuk më pëlqejnë ndryshimet, po përshtatjet. Përshtatjet. Atyre, se njeriu nëse e zgjedh, duhet ta zgjedhësh me të mira dhe me të këqijat e vetë dhe duhet ta pranosh, duhet ta bësh dillin me veten. Dhe në momentin që ka reflektuar, të ka treguar që do të qëndroj, të do të respekton, të ka dëgjuar edhe shumë gjëra të. Ka pasur një moment të vështirë marrëdhënia juaj në këto 11 vite? Një moment kur ke thënë që, "Okej, ky është fundi"? Ka pasur, absolutisht që po. Është e pamohshme për ta thënë sepse ne kemi qenë goxhat e vegjël që nga momenti që jemi lidhur dhe detyrimisht kemi me lidhjen kemi njohur edhe veten. Por ti prapë të them që gjërat kanë qenë që prej fillimit e deri tani të pandryshueshme. Nuk kanë kaluar, si më thënë, ndryshime të mëdha personale. Mund të ketë pasur faza të caktuara që duhet kaloj lidhja. Ama ne të dy kemi qenë po të njëjtët që, si më thënë, e kanë shijuar që prej fillimit edhe po vazhdojnë të jenë edhe tani. U mund të them që ti je pacientja më komode për një psikolog. Kjo ka qenë, e kam shijuar shumë. Dhe. Po pritani, prit se kemi prapë. Se kjo ishte pjesa çiksi më serioze. Tani do ikim te bari të pim një gotë. Okay. Në rregull? Okej. Okay. Un jam betuar se betuar. Mos ka veç në era alkoolit, do ta bëj, do ta bëj. Okej. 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 Mos ma prish tani. Jo, patjetër, pa problem. Shkojmë te bari. Ça do pish? Ça do dëshirosh? Oh, ma le mua në dorë. Ashtë pa talashe që parë. Këshu zakonisht tonë, ose ato që vdesin për të pirë, okay. Edhe se kam problem, ose ato që spinë fare. Edhe... Ta shi. Ku putesh? Unë di që ata që pinë, më ta keni pijet vetën edhe se ndrojnë. Këshu që ata që spinë, merë me lëngë të mishë marojnë. Si... Jo, lëngë mishë nuk kemi, Olta. Shumë e mirë për shëndetje. Qa të duash ti për të se nuk i ke marrë dënjet e mira me... Me alkoholin? Jo se se kam provu, jo se se nuk kam pasur, si me thënë, eksperienca, po nuk e shijoj fare. Fare, asë nuk e ke shijuar? Ku di unë, nuk më... Si me thënë, asë nuk ka... Të në përgoja për shofare, asë nuk... Po që vjenë më shumë në qef, ja pak të më kusha, sa për të përgëzuar. Oke, s'ka gjëmi më përgëzuar. Për gocën do të apim një tani, që në fillim. Ua, gjithën e? Po, për gocën. A, prandaj su ti e bëra pak? Po pak, për pak, për pak është. O, lale, disi është funksioni për njerëzi që spin, me të parën, e ke mjëtë punë? Po, jo, mi, jo, me kaqë. Po mi gjysmën, gjysmën. Për gocën, Olta. Për gajën. Pa normale, për gajën. Ja. Nga Vlora, kur e pyet nga e ti gajën, nga Vlora. Ashtu, dhe sënë nga Vlora, pra ndaj me në dhe ashtu, dhe ja për gajën, ku të nga roshën zemra vogël, edhe të bësh e mirë, e shëndechme, me mamin, me babin, dhe pivu me eksën këtë e pishti. Një, dy. Po s'pa qenë, moj. Thonë që kjo është bimore. Mirë, oke, mirë, ashtu thonë, kushe ka gënyuar? Pse kushe thonë, mi si kur bëhet? Apo jo? Po që bimore, apo është ja ge majsteri? Po mirë. Trova? Merke, merke vesh nga pjetë, të tani do t'i bima bashkë a bashkë. Se njerë më ke ardhë, kam sa vite pa të parë. Si ishte fort e keqe, jo. Po të thash, prandaj të zjodha më të letën, më të lezeqmen. Po kene një episodi kur je bërë tap? Kam i sa të... Në i gjithë sikletshme, ku di unë, në i gjithë lezeqme, në histori fani. Shumë fani nuk është, si me thënë. Ti është di që mund të ke qenë një ndër herët e ralla që e kam tepruar. Si me thëmë, kem pirë një dy vodka, qatë ka qenë ai kombinimi vodka, që ka qenë ai vodka Red Bull, lemon, vodka, vodka, vodka po këtë jo një një gjithë. Edhe, ja kam fut pas taj një tre shotë absinth. A, po mirë, mashallah! Po pra gjasme, si shdi unë, majun, majun, dhe... Palosu Lali, pak vetëm se si kanë qënë spital se gjësë me kanë qënë që mund më njëpni, po hajtë, s'ka gjithë, gjithë rruga ishte në që se kishtë në një vizë të bardë, kishtë në një vizë të verdë, dhe ishte
Vida oltës. Vida olda. Absinti. Edhe që nga i moment, vetëm kur e ke parë sy shkurpin dhe e ke te kaluar, edhe ti vetëm emri, jo era, se aroma të vjen në momentin që e ke, ja ke kujtuar emrin. Edhe sa kam e që Po qarë bën kur je në këtë... S'kam nevoj për zotin, s'kam nevoj. Jam shumë... Jam shpirti feses. Pa, pa, pa. Jam shumë e gëzuar, jam pa komplekse, shijoj, më pëlqen të kërcej, më pëlqen të bëj dhe si më thënë, jashtë... Kontrollit, të dalësh jashtë kontrollit e të Edhe pastaj thjesht deje me aromën që lëshojnë të tjere që kanë tjere. E kuptam, në kur dalë, jam dhe më e deur sa ata që kanë tjere. Po, në njërë që si kletë, kur je personi e sëllit grupit, jo, se shikon, se ke? S'ka qënë, jo. Do më sëmë dirë tani, vetëm në moment të rafë, s'kështë ka qenë shumë problem. Dhe me thënë, ti, edhe kur nuk pi, e fikë si ajo olta që unë baj mëndë, se pash për para se të futesh në këtë intervjist, që për mua është një nga realisht performansat, jo vetëm të tuat më të bukra, por ka që nga kërcimet më të bukra, olta të gazolina. O, po, po! Amoja, u lona! Ja, të da tregoj këtu, e pash, sepse e kam fiksim atë, më ka pëlqyer shumë, aty më ke dalë totalisht nga skemat, nga parashikimet, nga që... E, mund ke qenë një ndër performansat më të guximshme që kam bërë, që njërë si nga të që, kjo, po hajtë me jam ju stifiku me idenë që shiko se hajtë po bërë Po, si do qoftë, shiko, unë më ndoj që kur janë gjërat brënda limiteve... Jo, mua më vjen ke që nuk të kemi parë më shpesh ashtu. Po, shiko, unë them që gjithë njerëzit kanë mundësi ta bëjnë atë gjëmë. Pra, unë janë një vete si aftësi performimin. Dhe mund të kisha që një performusë shumë e mirë. Edhe, si me thënë, në këntë mija, apo në gjërat e tjera. Si është ndoshta, nga që e kam bërë shpesh shumë përgjithsi vetë, dhe se kam dirë mungesë. Por në pasqyrës, ose para partneri. Se kam dirë nevojnë në që të ma shofin dhe të tjere, dhe se duke si është shtaruar aty në një sirtarë. Qërë do bëje ndryshe ti në karierën të ndë muzikore? O të kishe një shkop magjik edhe kisha mundësi të ndryshoje diçka? Nuk të ndryshoja në karierë, po të ndryshoja një tipar në gjatë asaj fazet, si me thënë karierës. Mund të isha pak më egoista. Si me thënë, duhet të mendoja më shumë për veten në karierë. Se të dhe gjatë fazës kur ju kësë kam qenë karierë, kam menduar, më kanë marrë vëmëndjen shumë gjërat të tjerë, që nga qenë pa dukshme, e thashtë edhe për para. Po të kisha qenë pak më shumë egoista, di që do mund të kisha arritur shumë shumë gjëra, se sa që kam bërë tani. E mund kisha shpallosur vetën në shumë dimensiona. Si në ato aspekte e performusë, si po thonim, si dhe edhe duke elaboru zhanëret e tjera, do me thonë. Ka momente kur e mendojnë që thua, o që bëhesh pishman, ose që e ke këshu si me ke qardhe, apo e shikon si një gjë që e, së ndodhi, punë e madhe. Po ka momente që herë thua, pse se bëra, pas taj thua, po pse e një ota. Pse knaqesh, Pas ta esë, pas ka po mirë kjo. E këpesa e artikuluar isha që patë? Po, ta ndi dhe një shumë artikuluar. Jo, ta shjem, ta shjem, Po, jo, mjësës të bërë një efekt direkt. Po, për zotë të madë më besoj. Më besoj se jam robi që merem direkt, më merem qikë oksigen, pas ta edhe e ëngra. U zdi ku e lasht, ta shjem. E le, tek fakti që ke të vjen keqardje, ke keqardje që nuk e ke bërë këtë ndryshimin? Pra, thash, herë më vjen si kur kam, pas da e them nuk pëndojmë për gjërat, sepse mund kënë qënë faktorët të tjerë që si më kalim për ta bërë. Jo, gjitha janë dorën tonë, që që. Në Eurovision, do riktheshe? Ta një më e pjekur? Thuet që kërë bëndë dasmën për të dy të divecë e bëndë. Ose din që fse Eurovisioni është aman si dasën, se nuk i ke gjërat në kontrol. Do thua shë e vetë me gjë që të takon për të bërë, është me zjedë me që më e vetëdishme për këngë, me që më e vetëdishme për pjesën e performansës dhe gjërat e tila, po se jo, si kam thënë njërë mundësive, jo. Po se ke ko pa marrë pjesë në festival? Po, pra, po, po. Duhet me studiu i qikë. Që edhe kur të shkosh me atë që i ka munguar Shqipëris diri më tani në përfajsi. Qa me ndonë që i ka munguar? Po si me thënë këngët më të gëzushme. Unë kam qenë gjithmonë dhe jam fanse e baladave dhe artit të vërtet, po kam kuptuar që Eurovisioni është festë. Europa atë e ka si një mbledhje për të përfajsuar kush di të bëjë më shumë qef. Dhe jo të tregoj si me thënë ato pjesët e brengës që pa tjetër janë unë baroj vdes, dhe është pjesa i me ollë ta ozo, sa të përqe janë, por aty si fest kam vënë re që ata, dhe më thënë, kanë qasje më shumë për gjërat ritmike. Festive. Pa, festive. Gëzuar. Ua, ma mbushe prape? Jo, ta një dhe pimë shumë avash. Ti po du shpje me eks, po... Se
furare, ishte e mirë, ishte e mirë, prandaj vetë. Ishte. Por gjithsesi e marr nuk e kisha, nëse kam pas asnjëherë në listë për ta hapur. Ka gjithmonë një herë të parë, Olta. Okej. Se thonë që ndoshta ato pihet me ngjyrë nuk janë aq të mira sa ato pihet pa ngjyrë? O zoti, ma di fut prap tani po më lër mua atë. Ma lër mua atë pihet. Çfunke, po çfunke moj. Po kjo vetëm me kjo, kim probi që bubureci këtu. Ishim tek Eurovisioni. Po. Un personalisht mendoj që kënga jote është një ndër tre këngët më të mira që ne kemi çuar. Më vërtet? Po. Faleminderit. Në të gjithë këto vite. E vlerësoj, e vlerësoj. Me të vërtetë, më thënë. Edhe unë kam qef me të vërtetën. Është vërtet. Është këngë e bukur. Shumë e bukur. Si në fillim, kur u nisën, në kush është kjo, që është kjo këngë e njërën tjetërën, po është koha i elementi që i vë. Nuk e ke përjetuar atëherë këtë, se ke qenë e vogël, siç e përmendët edhe më parë. Po çka kam përjetuar me Aldon? Atë s'ka pasë ka shumë internet, ka pas TikTok. Do të thënë, në atë periudhë sapo ishte ha mbaj mend YouTube-i. Alama, është një ndër komentet që mbaj mend që thoshte, shkruam edhe në anglisht, biri botës, thoshte, unë, ndërmjet dhëmbëve të saj, mund të ngas një kamion. E kupton? Edhe mua aty ishe, bap, këtej që kënga, këtej që dhëmbët, këtej që 16 vjeç, që nuk e donë të shkonte, do më dhe ne kam përjetuar si me thënë atë shpërthimin e internetit në atë fazë, ishin komentet e YouTube-it, kënga doli dhe në YouTube, po që e rëndësishme është që në basë përfaqësimin e Eurovision, gjërat u sheshuam, arritjen finale bëri punën e vetë. Se mund të kështë arritër e shikoj e mirë ti, ta kujtonim akoma. Po kam qao gotë 6 muaj, mi digjoj zoti lutje të gotë. Se ashtu, o? Po, gjonate, 6 muaj, 7 natë, me këngë në telefon. O zoti ma të lutem, o zoti ma të kualifikojmë. Qa fletë? Kalama, o e ulo. Jo, kure mendoj, vërtet shumë. Si apesh një fëmije 16 vjeç, një loj përgjegjësie që nuk e prista. Feshë nuk e doje, pëse nuk e di, pëse nuk e doje? Shiko, tashi, unë e vërtet jam vritur në skem. Po ta thash edhe që isha një fëmi me pavet besim? Dhe ta thash që e mora si një loj forme që më tha zote, shiko se ti e meriton? Edhe aty mora sa përgjegjë? Po, dakord. Por, unë si Olta, kisha shumë qef që kur shifsha për shumë këngëtarët, ose kur ishte Alban Skënderi atëherë në juri, ua, sa i qatë ky, ua, sa që nga këshu, ose, ka që një vit që ka pasur shumë këngëtarë. Kisha qef të shifsha këngëtarët, kisha qef si me thënë, të njifje atë që vishë si i dujë, një skem me ta, ishte arritje shumë me madhe. Jo, që bërë një Eurovision. Në kënga ime është bërë fundit në prova në festival. Si me thënë, unë s'kam kaluar një muaj prova që bëhen para prakisht, unë kam shku direkt në skem, kam bërë tre prova, kam dalë në skem. Kupton? Edhe e mbaj mend, herën e parë isha kështu me dorën kështu dhe një këmbë që më dridhi njëra nga këto, edhe më thoshte një nga fontorët e skenës që e kam pasur edhe gjatë gjeniut. Më thoshte, Holta, po ti rritë në skenë, gocë, kishe prate, po si ta, po i kësaj këmbë, si thosha unë, që se mbaja do të këmbën. Po se ishte vërtet shumë përgjithësi për mua. E pas taj, kër fitova, jo po, babi vetë ka pagu lek, jo po kjo, jo po ajo, adi që më thoshte, mos këtë zotë të dalësh në për intervista. Fare, unë që mbyllja gojën, këtej që u bëzala ma hi, mund të ta ishnin, mund ngri komisioni që mund të ta ishnin, do me të mund në ishnin qmimin e parë. A që ishe vogël? Po jo... Ta ishnin se humor pa drejtësisht. E, se me thanë. Edhe... Si me kontestu vendimin e juristi cili doni ta shpanin të pavlefshën. Dhe si për fundim... Ti vajte në Eurovision, vudën finale, bërë një... Një super këngë. Edhe për asaj unë në intervjis në ty se ndoshe edhe më mos isha. Po pa tjetë që ajo ka ndikuar, po... Ka ndikuar, pa tjetë. Ka shënë gurë themelin karierë. Është rëndësishme. Shumë rëndësishme. Po, për shumë, nëse ta një ti vitin tjetër, vendosë futesh në Big Brother, për shumë, kënga jote, mund të rikëthet, dhe do e... Po, edhe meri shumë qefi edhe për Luizin që ju bë kënga e tilë, sepse, shiko qa nuk kupton. Kjo nuk kupton që është thjesht që është e kohë, po nga ana tjetër, si me thënë, nëse të ka vlerësuar dje, ke për ta pasur gjithmonë një kohë, kur ke për të kuptuar se cili jenë të vërtetë. Edhe kanë për dashur për atë që jenë. Që që mund të mos këtë që momenti, i atërë shë mama, so... Po momenti jëtë, mund të jetë, e me ndonë të për shumë që të futesh në Big Brother, në njerë. Po të më kështë e pitë më për para dhe kështë e thënë jo kategorikisht, si që kanë thënë të gjithë ata që e kam pravuar. Të gjithë. Kjo zdo të që unë jam po për ta pravuar, si diplomate që do themë, ma kur si dhjetë jetës, që e kam parë si vjetë si një formë shumë analiste, pra, do më të në me
e mesyrin qoftë kritik, jo fanse, apo jo e përfshirë subjektivisht, e kam parë si ota që ka bagazhin, qoftë duke njohur televizionin, qoftë duke parë se çfarë kam kaluar vetë, transformimin që kam pasuar në rritjen në televizion, edhe të gjitha këto më kanë bërë për ta parë çik më mirë, por është sfidë shumë e vështirë. Big Brother-i është, mendoj që një ndër sfidat më të mëdha që mund të përjetojë një personazh publik në sytë e publikut. Por shpesh herë ti jep edhe shumë. Edhe të jep, edhe s'të jep. Pra le të themi, duhet të jesh ti i afti për ta shfrytzuar. Por jo kategorike nuk i thua. Jo kategorike, tash në këtë fazë nuk bëhet fjalë me Gaja njerë. Po jeta është e gjatë. Gaja do rritet. Dhe them, thjesht kur nuk i diet asnjëherë. Po, partneri ytë, qarë mund të thoshte për shumë, se të shkosh një ditë e tuash, unë do futem në Big Brother. Nuk besoj se do ishte dakord, por unë e di që Ivin e kam pas mbështetje për çdo gjë që kam bërë njëtë. Kështu që nëse unë do të doja, të argumentoja, e të thoja se cilat janë ato gjërat e mia, do e shifte me sytë e mi edhe nuk ishte për që nas njerë penges. Disit jam ashtë kala nga brënda, do me thënë. Në përgjithësi, po të janë kate. Po jo, thjesht të di të bëjtë më dëgjoj për gjërat që kam nevoj. Dhe nëse do kem nevoj dhe nëse a i do... Po kjo shumë e bukur, sepse është qelësi për një mardhënje të sukseshme. Po edhe a i më dëgjoj. Pra edhe a i ka prire të më dëgjoj. Për qa zijeni më shumë? Tani për Gaja. Vazhdojmë akoma për... Të prindërimi, nuk keni dakord për... Të prindërimi. Nuk është se kemi këshu problemet e tjera, gjithmon kemi pasur të njëtën qasje për gjërat, kemi pasur të njëtën dëshira, si më thënë, kemi që ndorë për dore për të parë një të ardhme të përbashkët që nga ka lidhur fjetë. Pavarësisht se në karakterimi të ndryshëm, po sa të ndryshëm edhe të ngjashëm, do më thënë është një puzzle që, se ato ingranajët e orës që edhe fërkojnë futen ashtu si shluave. Nuk e di, besoj... Unë jam tolerante, sinqerisht. Jam, por zotin, jam shumë tolerante. Që nëmi ti e virgjëresh, ti e fiksuar, kur u bërë tolerante? Po, unë në qëse punoj me vetën, dhe në qëse jam virgjëresh, kam marrë atë aspekt në vetë, që në qëse kam gabime, duhet i përmirësoj të mija tjerë. Jo, gjithmonë virgjëreshët kanë të drejtë. Edhe pse këtu për këtë duhet pitur Ivi, po nuk ka gjë. Ja gëzuar këtu për Ivi, ta pim, së ngel hatri pastaj. Po, jo me fund. Jo me fund. Tani t'i podeshe, unë ka thekë. Ani që u bërë e mja e ulonë. Po të kam gjamit, kam gjanë, se je gjithë kjo gotë, e gjithë kjo artiste. Edhe unë dhe t'i thashe dhe... Jo, e lëm ikëm, kur të biu në një emision që të bërë si... Se e ka një nevoj për gotës e puna jote, që mbi të gjitha ka gjithër misionin e vetë, dhe e shpërfaqen në të gjitha ato puzzle-at e jetës. Sinqerisht të vlerësoj shumë. Edhe kam shumë gjanë. Shumë. Se të kemi pjerë të njemi si ato njerë Po ti që fatma, po që do bërë Po i ko me që fatma Ti e ke gjithë në misionin të ndjet? Them që e kam gjithur Dhe me thënë, mua më pëlqen shumë të, si me thënë, të ndimoj Më pëlqen shumë që të kema të pjesën time Aty i qej vetën Përveç muzikës dhe këngës dhe gjera që Si me thënë, ka bekuar të ote Por nuk është e zhdjedhja ime, si me thënë Qërë duhet të temë në Ndërsa në aspektin tim personal, më pëlqen shumë të ndimojnë. E marrë një lojë kënaqësie në momentin kur vinë në tim. Dhe them se me këtë ide në biznesi që kam pasur, e kam edhe si një lojë misioni, por që nuk është momenti që më afuti prapë në qështë o kakë. Me më thëmë pritë, nuk e din këta njerëzit, ti ke pasu një ide biznesi? E, më kam pasur edhe kam, është tjeshtë besoj dhe shpesoj dhe lutëm dhe uroj tjetë vetëm qështë e kohë. Qështë e kohë, sepse, si me thënë, kam gjeta të që dua. Ado që do të bësh. Po, kam pasur shumë eksperienca, si me thënë, kam punuar për te jashtë muzikës. Kam punuar në fushën e drejtësisë, kam bërë 2 vite stazh në të rije. I kam prekur, kështë të thotë që unë i kam byllur, se dua t'i jap shanse, që farë dojgje, që kam, si me thënë, investuar. Ama, kjo gjëja që s'kam prekur e dua ta preke, dua them që është ajo gjëja. E duket që është një gjëja që e paske me vërte... E kam me shumë qefë. Me qefë edhe. Se ka brënda mision. Nuk ka brënda vetëm si me thëmë profesion. Ka atë gjënë që... Që e kam bartur që prej familjës. Ndërko, ti,
ke një partner për 11 vitesh, ke një vajzë, pas ke bërë një dasë në Malta. Eme. Po ç'është kjo, po nuk e një çik turp? Pse s'ke pasur një dasëm ty? Pse s'ke bërë? Lasim një çik tani këtu. Po më ka jeti, jo, më po më ka jeti dhe le, pa martuar. Je që mos jam celebruar. As nuk e celebruar. As nuk jam celebruar, po e vërtet. Po s'ke turp? Me një aci jemi. Po të unë asën që këndor. Dorë. Po këte kam fejeste. A, mirë. Do mi se ne kam marrë propozimin për martesë që bërë në Amerikontë. Edhe, pres një 3-4 vite, po më erdi shumë mirë. Kështu bëra gocë në gocë. Në periud pandemija, ashtë jo, ashtë të zanin, o, oh, ta shi mund martosh edhe me fmi. Ti, mund të gocën, edhe me fmi. E ke bërë në periud pandemija, e ke lindur, apo në periud pandemija? Si me thanë, gjashtë të zanis, unë kam qenë pandemi. Ka qenë mars, unë mund të kem qenë 5-6 mujshë, 5 mujshë, 7 zanë. Ka qenë për para. Në korik të 2020. Ka qenë në pandemi që unë barësën të gjithë dhe nuk ishën qatë bëni, jo, jo, pas ke për para. Mirë, mirë. Ka qenë, në, si me thanë, tetor të 2019. Pa e ditur, pandemin. E dojem, se më duket, që e ishte planifikuar. Që ishte 2 vjeç. Po ti se bërë, kishte një 10 kalamajtër tani. Po, më mirë që më erdhi tani. Nuk e kam kërkuar, se me thënë, nuk kam qënë, se e dua unë, zdo me thënë që është më mira për momentin. Po. Ti duhet marrë gjërat që të nevojiten për momentin, edhe shiqyr zotit, erdhi atëherë kur duaj. E ke menduar një të dytë? Një fëmijë të dytë? Po, e kam menduar dhe kam menduar shpejt, si me thënë, nuk dua që Gaja të ketë diferencë ndoshta të madhe ose sepse ndiqen nga ky modeli që kam me vllajin tim. Duke qenë se un jam 3 vite e gjysmë, 4 vite më e madhe se sa Stevie, edhe kisha shumë qef që edhe Gajas të kishte një gjë të ngjashme, madje edhe gocën e doja të parë, si vetë atë, kisha vetë. Si sikur gocat e ke parasysh japin një çik një trajt më të. Po që mos të komandoj vllajt, thotë vllaj madh, që shikoj bëk. Se çunat janë nga natyra maskilist, të gjërash. Kur është goca e madhe? Ah, po ti se jam edhe më një vetë zon. Nëse. Që duhet të nisësh punën, sa të mbarosh intervistën, që të. Po, asi e si dije. Alkohol ke pirë? Je jo, fix. Jo, jo, po si bëjmë të gjojmë alkohol, ne? Nuk i bëni me alkohol. Shëndetës me moj gojë. Si e që shëndetës me moj gojë. Të shëndetës me moj vajtë që apë ti. Ndërkohë? Nuk i nga duhet mojnë tjetër. Dasme nuk ma the. Nuk Dasme. Të ka bërë më ka jeti dërë tani. E si bëni? Me planifikoni që ta bëni? Apo? Si ka. Ama sa të gjatë e kam të përgjigjet. Shiko tani. Në fazën kur kërkon të Ivi, mua më kishin nërë dasmat majtë hundët. Po në që këndojën për pare? Tani që unë jam pushim, edhe asë nuk kam kënduar më për para, se po një me mund të bëjmë. Ama po e bëra, kam qek një ndërthurje, si tradicionale, si moderne, dua për shumë që të fusa elementet traditës e vjetër, si dilte nusja, po dua të bëjtë. Gjesu, sa shumë gjëra. Sa shumë gjëra. Lërë, po se dua vetë. Flet alkoholi zemër, nuk flet. Ja këzu. Po mirë, do me thënë, do e kemi edhe një dasëm. Kismet, jo tashi, asi jërë si dhjet. Jo, këtë verë, jo, jërë jo, si kemi dasë në tjerë. Jo, këtë verë, di, di, se po të që këtë verë do kështë dalë a emi, po do me thënë, brënda një tre vjeqari, po them. Po, po, mi. E pra. Shiko, do ishte bukura kështë bërë dhe dytën dhe pasaj të bëje dasëm? A, ah, hu, ja. Pas taj të bësh dhe dytën, do të sa të rritet i dytën, shkon shumë vonur ta. Po tremi, tre vjetë pra the. Mërë në treshit jemi, tre e kam vajrë. Do me thënë, ti sot në darkë do shkosh në shpi edhe. Ta shumë majnë tjetër. Më ja, më nga që nga behe. Për të, se jemi në fund, po më bëri për shpi gjithashtu ajo që më the në lidhje me komentin që ti ishte bërë në YouTube për dhëmbët. Dhëmbët. Ke pasur ti kompleksit të tjera, sepse je nga të vetmet artiste, personaje, që ke ngellur bio 100%. Pra ti je si që të kemi parë kur ke dalë në skenë. Kam pas. Pa tjetër që kam pas. Babin e kam pas me thënë ata që jo mi shpirti babi, se shpirti babi nuk nga thënë që e bërë një alkoli, por më ka thënë jo mi të keqen babi, se ti aty i ketë veçantën, ty aty të njofin njerëzit, ty aty të vindë të tënë, dhe vërtet, është kur jam që pa toalet e dhe gjerë, më thënë, qeshë, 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 dhe njofin nga në dëmbët. Por, nga gjitha ti procesi të punuar në veten, kam arritur të punuar në veten kështë si qamë. Edhe këto janë dhëmbët që më bëri Zoti, kujdesem në formë të shëndetshme, kam shkuar në 500.000 dentistë dhe më thonë, i ke dhëmbët shumë të mirë, ja. Po, i ke me thënë drejtën, me thënë të drejtën i ke. I ke dhëmbët shumë të mirë, më kanë thënë, e pëse ti ndryshon po, të bërë si gjithë të tjere, po. Po, pëse ti vë faceta, ku ka si dhëmbjo? Pikërisht.
tashi vërtet duhet ngjajm bukur, po edhe njerëzit duhet mësojnë edhe me atë që po ngjajm bukur. Si jam është çështja, ti ngjan bukur. Dhe si ja ke dalë që të ngjash kaq bukur mbas lindjes së gajës? Si je në form? Thjesht kujdesem si më than, jo as në form sa mendon ti në formë ulonën. Po. Jo. Në formë ulte një shumë mirë. Po, tonifikime kemi nevojë, kështu gjëra, po them që metabolizmi të mirë i kam bërë zmet. Pra un nuk e te i kaloj. Pi kështu klorofil, pi... Po për zotin, pi klorofil. Pi klorofil, pi kështu pi tinktur për, si me thënë, për digestionin, vjen më pozitiv me për tretjen. Për tretjen, ma. Edhe pi shumë gjatë të tjera që më ndimojnë për të pasur një metabolizm të mirë. Në shikoni në formë me olë, të një një tjetër i dhe biznesi. Ja, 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 nuk do përserisim ne kolegët, ja, i duham shumë kolegët. Olta, faleminderit shumë. Faleminderit. U knaqja e zakonishëm dhe shijova shumë të intervistë. Faleminderit për këtë. Po, pjeta të fundit, se më kthehet burri i akuzuar. Qyqa, për ty këtë. Sa vite ke ti? Unë kam 13 vite bërë tani. Po, shkret, burri tani, ajde, si të plakeni bashkë muja ullona. Atë lumë goja, po unë këtë për ty bërë. Edhe për amaren. Mirë, edhe për amaren. Qënë të filluam për gaja, edhe për amaren, se realisht është një ndër vajzat e vajzave të showbizit që sinqerisht e vlerësoj. Ti nuk ke nga Vlora për vete? Jam Tironce me real. Pra, kështu që të shkëçike këto. E di se po ma bën Andi kështu, po e di më që është. Po ka marr nga burri. Ke marr nga burri, po nga që po ngrihe dolli, pije. Pije. Po s'u nga burri nga vjerri. Se ai atë e kemi në krye. Mirë marrëdhëniet? E kam shkëlqyer. Për zot në marr. Po, i kam shpirt e zemër dhe gjithashtu dhe ata. Sa kështu duhet ta mbyllim. Pije po të them, se më ojnte. Po e bëm 700 herë gëzuar. Për amare, për amare mia. Faleminderit shumë që na keni ndjekur dhe këtë të martë ishim Olta Boku, një intervistë e kam shijuar pa fund. Do shihemi sërish të martën tjetër ora 21 në ekranin e MC në televizion. Natën e mirë.